nëna është drita jonë. Të drejtën e jetës dhe të drejtën e informimit. Unë kam lirin e shprejes, ndërgjegjes dhe fes, ndalimin e torturës, dënimit dhe trajtimit mjekësor. Unë kam lirin dhe shqetësinë e korrespondencës, të drejtën e lëvizjes së lirë dhe zgjedhjes së vendbanimit. Unë kam të drejtën e punës private, kam të drejtën e ankimit. Unë kam të drejtën e grevës dhe të arsimit. Të drejtën për të drejtuar kërkesa, ankesa ose vërejtje organeve drejtuese. Ndalimi në punës së detyruar mbrojtja e dhënave personale. Mosënimi dhe mos kufizimi i lirisë përveç në rastet dhe sipas procedurave të parashikuara nga ligji. Të drejta dhe garancitë personale, penale, kushtetuese. E drejta aktive dhe pasive e votimit, pa përshmëria e banit. E drejta sigurimeve shoqërore në pleqëri dhe rasteve të paftësisë për punë. Unë kam të drejtën e martesës dhe të krijimit të familjes. Kam të drejtën e ndihmës në kushtet e parashikuara me ligj. E drejta për një integritet moral dhe fizik. Femrat mund të jenë inxhiniere, shkencëtore, rrobashepse, arkitekte, gjykuese, astronaute, zjarrfikse, hidraulike, ushtare. Shoqja është personi të cilin e zgjedh vetë instinktin njerëzor. Nën dua të bëj të lumtur sepse do të qeshja të të rrimë së mirë. Shumë se kanë e shumë nuk din të vlerësojnë atë. Motra është ajo vajzë e cila vjen gjithmonë pas dashurisë së nënës. Motra është një qenie e butë shpirtërore e cila ka lëtëruar lulet e lumturisë e prej gjamrat e mërzisë vetëm për të parë gjysmën e zemrës së lumtur. Motra është edhe ajo vetëm lule me të cilën mund të qelte edhe për vetë. Nën, sot është dita jote. Andaj të gjithë jemi falëndrues për ty që na krijovën këtë botë. Thonë se nëna mund të gjendet në çdo cep të botës, por më rëndësishme është se bota s'ka cepe. Gjyqja na jep dashurinë si nëna, ajo na jep këshilla dhe një mënyrë e dashurisë është lënë në lisi. Dua të të bëj të lumtur, sepse në momentet ku të gjithë hoqën dorë nga unë, ishte ti që luftove për të qeshin tim. Nëse dashuria do të mbrojë, ajo quhet nën. Një pikë lotë nënës bashkon se të gjithë urat e botës. Të duani. Nën, të duat.